50 vjet arsim shqip 8 vjeçar. Me këtë moto sot filloi manifestimi i madh jubilar kushtuar 50 vjetorit të hapjes së vatrës së parë arsimore në këtë anë dhe ndër të parat me mësim në gjuhën shqipe në Republikë Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga fshati Sërbic. Ishin tubuar sot për të kremtuar këtë jubile përfasues nga Ministria e Arsimit, Entit Pedagogik Republikan, përfasues të Kuvendit Komunal të Kërçovës dhe Partive Politike Shqiptare, veteran të arsimit, nxënës dhe arsimtar nga shumë shkolla të komunës, si dhe mysafir të shumt nga Gosivari Shkupje Tetova, në mesin e të cilve edhe ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Republikën tonë, zoti Shaban Murati. Solemnitetin e shpallit të hapur nxënësja Fatlinda Adili, ndërsa të pranishmit i përshëndeti zoti Kadri Elezi, punëtor shumë vjeçar në këtë shkollë, i cili theksoi se gjeneratat e shumta janë dëshmi e plot për kontributin e vatrës së parë arsimore në gjuhën shqipe. Me këtë rast, zëvendës ministri i arsimit zoti Hasan Njashari zbulon pllakën përkujtimore. Ndërkaq, zoti Etem Selimi, veteran i arsimit, para se të zbuloj bustën e patronit të shkollës, thot: Të nderuar mysafir, të nderuar arsimtar, zënës, zonja dhe zotrin, kam nderin që në emër të këshillit për kremtimin e 50 vjetorit të shkollës sonë të zbuloj bustën e herojt kombëtar Skënderbeut, i cili e mban emrin e kësaj shkolle i rikthyer pas 3 dekadash. U jemi mirënjohës proceseve demokratike që na bën të mundshme ky burr legjendar të kthehet, të ndriçoj kur lind ky diell, të jetoj, të qëndroj në këtë vend derisa të jenë malet edhe derisa të ndriçoj ky diell. Në vazhdim, drejtori i shkollës fillore qendrore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, zoti Beadin Ballazhi, lexoi referatin mbi historikun 50 vjeçar të kësaj vatre arsimore. Miq të nderuar, zonja dhe zotrin, të nderuar koleg, nxënës, dashamir të arsimit. Sot jemi mbledhur në këtë tubim madhështor që së bashku të festojmë një jubile të rrallë, 50 vjetorin e 7 vjeçare së parë në gjuhën shqipe ndër shqiptarët e Maqedonisë. Kam nderin si drejtori kësaj shkolle me një referat modest të prezentoj para jush historikun e kësaj shkolle. Dëshira për dije dhe dituri në këtë troje ka qenë imperativ i të gjitha kohrave, duke filluar qysh në kohën e perandorisë otomane me hapjen e medrezes, në të cilën mësimi u organizua dhe u zhvillua nga imami i këtij fshati Efendi Medush Ajdini. Kurse në kohën e mbretërisë jugoslave në këtë fshat shkolla u hap në vitin 1928 në gjuhën serbokroate. Shkronjat e para të alfabetit të gjuhës shqipe në këtë fshat i solli zotri Mahmud Dumani, zonjat Antoneta Sherko dhe Violeta Kote, si dhe arsimtarë të tjerë, duke hapur për herë të parë shkollën në gjuhën shqipe dhe atë në vitin shkollor 1941-42.
Më 27 shtator të vitit 1925, me hapjen e shkollave të para në Maqedoni, në këtë fshat startoi klasa e 5 dhe në vitin shkollor 1927-28 doli gjenerata e parë e gjimnazistëve dhe më për këtë kjo shkollë krenohet me epitetin e 7 vjeçares së parë në gjuhën shqipe e hapur në fshat në territorin e Maqedonisë. Duke punuar në kushte të vështira, por me një entuziazëm dhe vullnet të madh, kjo vatër e diturisë u bë bazë e arsimit në gjuhën anëtare shqipe për tërë rrethin e Kërçovës dhe më gjerë. Periudha 50 vjeçare me veti ka bartur rritat dhe problemet e saj, kështu që ka ndikuar edhe në punën e kësaj shkolle. Çdo men se merita e arsimtarëve të parë të kësaj shkolle në përhapjen e diturisë është me një vlerë të madhe, pasi që në këtë shkollë kanë gravituar nxënës nga të gjitha fshatrat e rrethit të Kërçovës, të cilët më vonë bëhen bartës të diturisë dhe arsimimit të brezrave të rinj në përvende të ndryshme të Kërçovës dhe Maqedonisë. Përveç edukimit dhe arsimimit të brezit të rinj, kjo shkollë luftoi me sukses për zhdukjen e analfabetizmit që ishte plagë e rëndë e asaj kohe. Me organizimin e kurseve anti-analfabetike për të troje dhe më gjërë, në bangat e kësaj shkolle mësuan germat e para një numër i madh i qytetarve që është kontribut i veçantë i kësaj vatre arsimore. Edukimi, arsimimi dhe emancipimi i femrës shqiptare i kësaj treve ka qenë synim i përhershëm i shkollës sonë, për kundër të gjithave vështirësive, objektive dhe subjektive të kohës. Zonja Emine Balazhi, arsimtarja e parë në këtë vatër arsimore në këtë fshat, që udhërrëfyese për emancipimin e femrës shqiptare, gjë që rezultoi që në vitin shkollor 1961-62 nga kjo shkollë të regjistrohet normalistja e parë në Shkup, zonja Hajrie Zenku, e cila pas mbarimit të shkollimit kthehet si arsimtare po në këtë shkollë. Pas pyerjes së barierave tradicionale, emancipimi i femrës mori hovë të fuqishëm për kundër vështirësive objektive për shkollim të mëtuqishëm. Dhe sot mund të krenohemi se nga kjo shkollë kemi mbi 50 vajza që kanë kryer shkollimin e mesëm dhe të lartë. Nga kjo vatër e arsimit u shkollua një numër i madh meshkujsh dhe atë mbi 150 arsimtarë, të cilët kanë punuar në të gjitha shkollat me mësim në gjuhën shqipe në përqytetet e Maqedonisë. Kemi një mori kuadrësh të profileve të ndryshme shkencore. Krenohemi se nga kjo shkollë një numër i konsiderueshëm i nxënësve sot janë me tituj më të lartë shkencor dhe bartës të funksioneve të rëndësishme shoqërore dhe shkencore në Maqedoni. Çdo periudhë kohore ka qenë e përcjellur me probleme të natyrës ekonomike. Mungesa e mjeteve materiale ka ndikuar në dobësimin e organizimit të mirëfill të procesit edukativ arsimor që për fat të keq është prezent edhe sot. Përkundër një zhvillimi kulminant tekniko-shkencor, më duhet me keqardhje të theksoj se në këtë shkollë dhe më gjërë mungojnë mjetet e nevojshme mësimore të cilet janë domosdoshmëri e kohës. Fatkeqësisht, edhe sot jemi të detyruar që të punojmë me mjete që bien ndesh me kohën bashkore. Si të gjitha shkollat me mësim në gjuhën shqipe në Maqedoni, edhe kjo shkollë është ballafaquar me probleme të natyrës politike përkundër vullnetit të saj. Në veçanti, është me rëndësi të theksoj se nga presioni i atëhershëm politik erdhi deri te ndryrimi i emrit të kësaj shkolle nga Skënderbeu në Liria. Periudha e viteve 1981-90 është periudha më e errët në dritën e arsimit shqip. Fatkeqësisht, në mënyrë të organizuar institucionale për qëllime jashtë shkencore, mori hovë nisma e tmerrshme e gjenocidit arsimor dhe kulturor e pushtetit të atëhershëm monist. Qëllimi kryesor i tij ishte shkatërrimi i procesit edukativo-arsimor tek shqiptarët me metoda dhe forma më të vrasta politike, duke diferencuar arsimtar më të vyshëm, ndërrimin e plan programit mësimor me tendenca dezintegruese, kulturore, gjithshqiptare e tjera. Në këtë periudhë,
u mbyllën shtigjet e arsimit të mesëm dhe të lartë në gjuhën shqipe, gjë që ndikoi në dobësimin e shkollimit masiv, që fatkeqësisht pasojat i ndjejm edhe sot. Zonja dhe zotrinj, plak i veçantë e këtyre trojeve është migrimi masiv i popullatës shqiptare, që në mënyrë direkte ndikoi në zvoglimin e numrit të madh të nxënësve. Viteve të fundit kjo dukuri tragjike nga bankat e kësaj shkolle largoi shumë nxënës. Të shpresojmë se ky jubile do të ndikoj në ndërprerjen e privimit të nxënësve nga mësimi i abetares dhe fjalës së bukur shqipe. Në këto vitet e tranzicionit, arsimi shqip ndjen mungesën e ndihmës profesionale nga ana e entit pedagogjik. Konsiderojmë se kjo ndihmë do të ndikonte dhe kontribonte në ngritjen, përmirësimin dhe zhvillimin e nivelit më të lartë të procesit edukativ arsimor. Ndjej obligim dhe kënaqësi që në këtë jubile madhështor të 50 vjetorit të kësaj shkolle të falenderoj me kuptimin e organeve të arsimit që mundësuan rikëthimin e emrimit të kësaj shkolle, e cila nga shtatori i vitit të kaluar kjo shkolle mban emrin e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Përzemërsisht falenderoj qytetarët e Sërbicës që me kontributin e tyre fisnik mundësuan zgjerimin e oborrit të shkollës, e njëkohësisht shfrytëzoj rastin që të falenderoj Ministrinë e Arsimit për kontributin e dhënë në merremetimin e oborrit dhe godinës shkollore. Zonja dhe zotrinj, duke përfunduar këtë pasqyrë të shkurtër të historikut dhe rritës të kësaj vatre arsimore, më lejoni të theksoj se obligim parësor i të gjithë të punësuarve në këtë shkollë, e cila mban emrin e heroit kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, do të jetë ngritja dhe zhvillimi i nivelit të arsimit, disiplinës dhe përkushtimit sa më të lartë për arsimimin e brezrave që vinë pas, që do të jetë një kontribut për kulturën e përgjithshme kombëtare. Ju falenderoj për vëmendjen. Këshilli për kremtim me rastin e këtij jubileu ish problem të gjithë drejtorët e deritashëm të kësaj shkolle, si dhe disa arsimtarë shumë vjeçar në këtë shkollë për kontributin e dhënë në periudhën e kaluar. Gjithashtu ju ndan edhe mirënjohje për bashkëpunim shumë shkollave dhe organizatave punuese, ndërsa nxënësve dhurata për suksesin e treguar. Të nderuar pjesëtar të këtij tubimi, në bazë të nenit 67 dhe 70 rregullores për të ardhurat personale të Këshilli Punëtorëve pranë shkollës fillore Gjergj Kastrioti Skënderbeu, me vendim numër 03-667 të datës 35-1995, me rastin e shënimit të 50 vjetorit nga fillimi i punës së kësaj shkolle, për kontributin e dhënë në punën edukative arsimore në periudhën e deri tanishme, shpërblen me orë dore drejtorët e deritanishëm. Isen Kaleshi, Esat Imeri, Jusuf Balazhi, Esat Lazami, Isa Gizha, Etem Selimi, Kadri Elezi, Beto Mehmedi,
Arsitarët dhe punëtorë të tjerë me orë dore, Adem Adili. Milaj Madili. Esat Limani. Bejet Kirini. Eles Shërbeti. Ferhat Süleymani. İdris Caferi. Osmani. Mehmet Şerbeti. Süleyman Kadriu. Verka Taleva. Pensionist. Pensionieri. Ari Pelezi. Davut Balazi. Bayram Kadriu. Nazif Balazi, Şevki Neziri, Hayrola Balazi.
din Zencu. Ka? Për shefki në zirin. E po gjallë e Për hajru la balajin. Me libre so knjiga Arben Hajra Julieta Adili Burim Kadriu Batoz Balaji Bashkime Gjelili Kryetari Kshilit Presjatel në Sovetot Kadri Elezi Me falenderim, lagodarnica Ministerstvo za obrazovanje Kičevo Ministrija Prahsin Erek Oslome Oslome Žito Kararuman Kičevo Kopačka Krčov Lopušnik Krčov Gimnazija Mirko Miljevski Krčov Škola Filore Ređo Rušić Zajazi Ređo Rušić Škola Filore Milto Gura, Strelc, osnovno učinite Milto Gura. Dame Grujev, ja go donijem. Sande Šterovski Krčov. Pas kësaj, nxënësit e shkollës merrasin në këtij solemniteti para të pranishmeve paraqitën një program të hartuar me poezi, recital, këngë e valle popullore, ndërkaq me poezinë Skënderbeu, emrin e të cilit e mban kjo shkollë, u prezentua poeti Selim Adili. Shkoj drejtorin e shkollës, zotëri Beatin Balazhin, i dorëzoj një numër të konsiderueshëm nga veprat e mia të botuara si dhuratë për bibliotekën e shkollës. Nderuara zonja e zotëri, si veterani pari arsimit nga ky fshat, që në moshën më të ri e 17 vjeçare, për para 50 vitesh, u inkuadrova në arsim e derin pension, kam derin të përshëndes të gjithave, musafirve të uroj mirë se ardhje në fshatin tonë dhe në këtë fest solemne, tuk e u dëshëruar disponim të këndëshëm, dërsa fshatarve, arsimtarve e nxënësve, u auroj festën, që është një fest ma e rëndësishme në historinë e këti fshati e të kësaj shkolle, duke u dëshëruar sukses të punë dhe të kremtojnë edhe shumë e shumë festat të tila. Para jush dhe të prezentohem me një poezi modeste, kushtuar Gjergj Kastriotit Skënderbeu.
Nisim. Hajde. Me o trim, o pris i liris, si drangua luftove për shlirimin e Shqipëris. Trimërisht luftove kundër Turqis, sultanit i tregove se i e bir i Shqipëris. Tre vëlezrit i vrau, shtriga plak, emrin të ndryshoj të shuaj një plak. Porosit e prindrëve, ti nuk i harove kur, me gjithse si fëmi, sultani peng të mori o bur. Se harove Shqipërin, as krujën legendare, ku të lindje të rriti nëna jote Shqiptare. U këtheve në Shqipëri, Skënderbe o bur, luftove si trim e super ule kur. Në shumë sheshe o bore, busti i ytë të ndron, si hëna me yje, o Skënderbe ndriçon. Emri ytë si trim, do të trashëgohet ndër brezëria, me gjerma të artat ka shënuar në faqet e para historia. Faleminderit. Sa bukurie on, kënga shkollës son, si lule prande, sot ajo ndriçon. Sa bukurie on, kënga shkollës son, si lule prande, sot ajo ndriçon. Mundi grekët dhe hyrin dhe rafin. Ky shleka i ma vurin gjerë, që si atë mos gjendë të qerë. Ku shaj që i mundi romanët, edhe i përdao në përdëranët, firma i përdeti shqiptar. Ku shaj që u futi turqet mërë, e i vash Shqiprinë së ma vendet. Skënderbe u vurë në vduar, që në tërë botën ishtë dëgjuar. Cila qera të bura trima, që shkanë qeni po si vepima, ata ishin gjithë shqiptar, e me ta Shqipria vajti bar. Por sot kur të huajt këmbë një vun, e Shqipri sy qazun, kush është ai që mund të bëjgjë? Për këtë s'mon të bëjgjit asnjë. Pse si kujton të parat, edhe tëra të të njarat, kur jeton të Skënderbeu, nga i cili tun dhe i veu, Shqiprin si e mbronte, edhe vendin si e shtonte. Armiq kur zguconin, se dini nga që pësonin, se me palën dhe gjuar, gjithë botën kish fiksuar. Palë e Skënderbeu, trimërie e Skënderbeu, që gjithë dhe gjuar në anët e veu, kish friksuar tur që tërë, që zdini se shepër të bërë. Për këtë punë, sultani, mendoj, e sa njësë zinë të tërkoj.
shor. Ju a shqipi, sa bukur i theksoj, shkronjat e gjuhësimi, sa abër më t'ingëllojnë, si zoqt me t'litërimi, sa abër në shtemin, gjuha ime shqipi, e flas me kënari, e flas plot gëzimi, oj gju e dashur, oj gju antare, oj gju e popullit, oj gju shqiptare. Bien telas venevin, pana tundi Shqipërin, tos kari ke gëri, me cdo vend, me cdo krahin, që në Shkodër në Janin, që në Vlorë Prishtin, o popo që fitoj lirin, o popo që ngrit rëmeti, se që tundë si valë deti, po si detja vjen me valë, po vjen rëndë të me nga dalë, e pën djek smaj tje mali, smaj bur i shpje në vlor, me flamur të kujt në dor. Lani, lini, lini,
kënaqur nga prezentimi i mrekullueshëm i këtij programi shkollor të pranishmit, vizituan edhe ekspozitën e artit figurativ me punimet e nxënësve të kësaj shkolle. Duhet theksuar se organizatorët për mysafirët e ftuar në hotelin Krushin kishin siguruar një drekë solemne. Thank you.